Me 22 nëntor të vitit 2014, Lëvizja Besa është e ka pasur konventën themeluese. Dhe prej atëherë, domethënë deri në prill të vitit 2015, ajo s'ka qenë regjistruar në organet gjyqësore të Maqedonisë. Ajo është çështje e legalitetit juridik, domethënë se shteti, organet e gjyqësisë si e njohin një subjekt politik. Politikisht, nëse flasim, një subjekt politik e ka legitimitetin e vet kur organet e saja, përkatësisht Kongresi i asaj partie si organi më i lartë, e zgjedh një njeri, një individ për kryetar, për organet e veta, këshillin qendror, kryesinë e kështu me radhë. Do të thonë ne e kemi përmbyll procesin e legitimitetit politik. Ne si subjekt politik e kemi përmbyll procesin. Ne jemi organizatë politike me krejt nëndegët, degët, statut, program,